Nga Shkodra, ku u prezantua Nisma Drejtësi Pavonesa, ministri i Drejtësisë Ylli Manjani deklaroi se gjykatat duhet të veprojnë me shpejtësi, pasi ku ka vonesa ka dhe korrupsion. Sipas tij, reforma në drejtësi do të humbiste rëndësinë nëse gjykatat nuk do të jenë proaktive. Nëse i shohim sot mënyrën se si gjykohen në gjykatat tona, veçanërisht shkallën e parë, do bindeni të gjithë që Franz Kafka, kur e shkroi romanin Procesi, kanë përshtypjen që është qartësisht shqiptar. Duket se e ka shkruar për gjykatën shqiptare. Patjetër që reforma drejtësie është e para, është nëna e reformës. Por që kjo nëna e reformës mos ka të ndiset si nëna e drejtësit, duhet patjetër që ti shërbej si thuhet në Shkodër apo jo. Duhet patjetër që të ketë një gjykatë proaktive. Nëse gjykata nuk shërben shpejt, shërben me vonesë, atëherë ky ekuacion del negativ. Ndërsa ambasadori austriak në Shqipëri, Johan Sattler, tha se Austria do të vazhdojë të mbështesë rrugën integruese të Shqipërisë dhe se Bashkimi Evropian nuk do të jetë i plot pa antarësimin e Shqipërisë. Reforma në drejtësi nuk është një kërkesë vetëm për Shqipërinë, por për të gjithë vendet e rajonit që duan të bashkohen BE-s. Është koha të veproni, ta bëni shpejt. Reforma në drejtësi është shumë e rëndësishme për të treguar forcën e ligjit. Drejtësia e vonuar është drejtësi e mohuar. Efikasiteti i procedimeve qyqësore është thelbësor për mirëqenjen ekonomike dhe sociale të një shoqërie. Shumë vende sot vuajnë nga svaritjet e procedimeve qyqësore që dëmtojnë kredibilitetin dhe efikasitetin e drejtësisë. OSB, USAID dhe Agjencia Austriake e Bashkëpunimit për Zhvillim prezantuan fazën e re të nismës për një drejtësi pavonesa në Shkodër, me synim rritjen e efikasitetit të proceseve gjyqësore, duke paksuar vonesat e panevojshme. Pas këtij takimi, ambasadori austriak bëri një vizitë në Bashkinë e Shkodrës, ku së bashku me kryebashkiaken Voltana Ademi diskutuan për forcimin e mëtejshëm të bashkëpunimit mes tyre.